Për të bënuar lojën, por kërkon të mbaj ritmin e lartë dhe me njerë këtu Abaza e kërkon pasimi Reginaldo, shërbet Reginaldo, Ilion Lika, Bregu, Bregu, fit e ti, Bregu, 2-0, Devi Bregu, me klasë, arrit realizoj këtë gol, minuta e 72, Tirana hedhur në sulm, Devi Bregu, dhe shkon da i Tirana në fazën e parë në Peqin, me atë gol spektakolar, Për të dhënë fitoren 2-1, është ai dhe sot një nga dy ndëshkuesit. Dhe festa e Vlonjatit. Vjen ky gol i 6-ti sezonal, edhe një herë këtu lëvizja shmang mjaft mirë. Aksion dajë, shohim tu tentativa Reginaldo Silion Liga dhe më pas gjuajtja që përfundon në rjet. 2-0. Luftëtari që duket se tashmë e kandidaturën serioze për të marrë vendin e katërt.